ku gjendet edhe gryka e rrugovës, lumbardi, liçenet e ndryshme, shpellat, ujvarët, përgjat grykës si dhe majet malore. Peja ka shumë pasuri natyrore të cilat e bëjnë atë të jetë një vend shumë i vizituar nga të gjithë qytetarët. Pyetja e parë për të dy grupet, kushdo që e din përgjigjen e shtyp butonin në shpejtësi. Veç doni mi prit deri t'i lexojna 4 opsionet për përgjigje. Cili nga vendet e më poshtme gjendet në Pej? Drini i Zi, Liçeni i Ohrit, Ujvara e Mirushës, Drini i Bardh. Vazhdo. A që kjo nuk e fërë, hështë për nëjësë. A bunë la për nëjësë. Drini Bardh. Përgjigja plotësisht e sakt. Shpojmë e pytjen e dytë, dhe gjone Robin me vëmendje. Dhe gjone. A keni butonin ofër. E shtypni në momentin që mendoni që e dini përgjigjen e sakt. Mirë po, i kemi 4 opcionet. Fillimisht duhet me i dëgju. Peja, përveç me male, si që tha dhe Kaltrina, dhe si që dim, është e pasur edhe me liçej. Pytja dytë për ju është kjo, cili nga liçejt e më poshtëm ndodhet në Pej? Nën A, liçenati i Mirushës, liçeni i Badovcit, liçeni i Kuqishtës, liçeni i Komanit. Kush e preku i parë? Mali. A Mali apo? Se ka ditë u merë zoni, veç regjia po thëtë Mali. Liçeni Kushtës... A Ledzova? Liçeni Kushtës që të patër të në të kina kanë të pejën në tje. Shumë e mirë kështë. Oke, e mirë kështë. Liçenati... Lutem vëmendje. Liçenati Mirushës, Liçeni Badovcit, Liçeni Kuqishtës apo Liçeni Komanit? Kuqishtës ke. Përgjigja plëtsisht e sakt, shkoj me pyetjen e tretë. Peja është e pasur me shumë objekte kulturore historike të cilat shprehin kulturën dhe traditën e kësaj komune. Edhe vushtreja është, ama sonë të kemi pej. S'kena sonë, në të tjetër e kena vushtreja. Edhe vushtreja është mirë, nuk është ke... Cilat nga objektet e më poshtme nuk gjender në qytetin e Pejës? Mulliri i Haxhi Zekës, Hamami i Haxhi Beut, Ulla e Sheremetit, Muzeu i Kosovës. Muzeu i Kosovës. Bravo, përgjigja plotësisht e sakt. Shkojmë me pytjen e katërt. Hajde afro, Robi. Qika maneve dorën që atërë. Shumë ka une. Kryetari komunës e Pejës është nga radhët e lidhjes demokratike të Kosovës, dhe me KLDK. Fetin me tri shkujnë, demokraci. A pytja për ju, për të dy grupet, është. Kush është kryetari aktual i kësaj komune? Nën A, Lutfi Aziri, nën B, Gazmen Muajgjeri, nëndësë Imri Ameti dhe nëndë dë Burim Berisha. Gazmen Muhajgjere. Ja, pas ka kalzu Kaltrina. Kaltrina, që të pjo kalzu. Një si mbrama t'yne. E du pejën të i mose. E du shumë. Pse do burt pejës. Serios dhe shka thënë kam që mu martu në pejë. A ki që? Shumë e du pejë. Informata të pejën i pas kanë. Ti martë dhonat. Oke, hajde. Atër pa unë bërko, po shkojmë edhe tek loja e radhës. Okej, para se të fillojmë, para se të vazhdojmë në fakt me lojnë dhe kur jemi të pjesa e këndimit, kisha dashtë kuptova që Ylka ka edhe za, edhe mundet me këndu, kisha dashtë me eftu Ylken, paktën një refren, një kongë, cilin kështë dash me këndu, a kështë bërë? Të manë kuqen e du unë dhe gjithë familje e pëlqenë. Do mi përshëndet krejtë? Krejtë. A një krejtë në Kosovë? Për momentin po, veç vlajnë e kena në Zvicër. Oke, vlau pas kam me u malen gjy, a mujmë? Qa, prej që tu? Falenderit. Nga rëku? A mujmë të manë kuqen me 3-2-1? Se? Okej? Lujna, 3, 2, 1. Tu më një ku që moj me lehon, ma bën me sy, ma bën me dor. Tu më një ku që moj me lehon, ma bën me sy, ma bën me dor. Ma bën me sy, ma bën me dor.
bravo. Kipje, me qenë se jemi të kongë, po fillojmë edhe me lojnë e radhës, ku nga bendit do t'im të gjoni disa melodi, disa tinguj, qka duhet ju është me aqëllu titullin e kongës. Nuk ka nevoj këngëtare, nëse edini kur që kërkujnë, apo titullin gjësqysh. A jeni gati dy grupe? Qika mësëm dëshpërëni, se jena t'i hu. Momenti që e ndëgjoni melodina, nëse edini titullin, veqe shtëpë një butonin. 3, 2, 1. Ka i këtonim. A të marëm edhe më e mira e diasporës një tingull me përshëndet Sabrianon. Atër shkoj me melodin e radhës. Hajde. Vesht, që një vesht, por zhute. Ok. E letë, shumë e letë. Erdha nanën nga gurbeti. Titullin e kongës. Asë është titullin? Në e pak, hajde. Erdha nanën nga gurbeti, për të par një herë në sy. Unë për qenë zoni, për për nga më shkëtë. A i njeri unë i shkreti. Nuk e di. Bravo. Në naime. Bravo. Tash jemi paras për momentin, e kemi edhe melodin e fundet. Po. Ose s'po ja qëllojnë. Në fshatë e jetë. Dë një të dhe në të një të një. Këna gjithë. Erdha nga gurbi. Erdha nga qytetë. Erdha nga qytetë. Po e logaritim si pikë për malin. Kënge... Për momentin... E të në herit, adin dhe me kënë fshat ma mirë, kënë atësi, plungë një havo, ata të bësishën. Po. Okej, është një kongë që mbanë titullin Erdha nga qyteti në fshat të adin me fshati. Patë këtë si shimim su me kongat ka në gjegjit e pak. Erdha nga fshatin në fush Kosovë të jetojmë të gjithë së bashkë. Okej, 4 me 3 kështu, po vazhdojmë me lojen e tretë. Po duke si në soldas. Shumë. Nëndri një që këtu. Pak kerozin, falni. Me kallë dhe nusës fustoni të një flokë dhe të prish dosë. Ja. Shqyqër s'po përfundojnë ashtu. E ki imaginatë është në qilume. Po përkeqë këtë rast. Black reality. Pa unë përko kështu po fillojme dhe me lojnë e radhës. Si shpesheni këtu veç e kemi gati. Tavolinën që ne kanë përgadit kolegë tonë, lojën një auspjegun paka shumë për përkrej shikuesit me konë matjartë, Malje dhe Deti e kanë zgjedhë nga një përfaqësues të cilët do të drejtojnë lojën për 60 sekunda, kush mësë shumë të do të merë pikë, ajtë do të fitojnë nga kjo lojë. Oke, fitojnë dhëndrin dhe nusën, prapë të insisto. Oke, kush po e përfaqëson ekipën e Malit? Kësë? Presa. Ok.
Nga deti e kemi canin. Kur do që është gati, ai që e matë kohën, na bëj... A veçetran e kema? Po. Po. Të kaltër të atë jam për deti, të bardë atë jam për malin. Prit. Tre... A imi gati e nësar? Dhe vita. Tre, dë, një. Një. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Hajde, cani, gutë. Ferisa, për të taj. Can nuk në mërë. Ka një të shtaj. Ka me të mytë Ferisa, jo, can. Wow. Cani, një ka gabu. Ma shumë, ma shumë. Ja ka qëllu një onit, cani. Jo, një onit, jo. Në fakt, cani, vish një onja ka qëllu, për më dupe. Jo, ja, ja. Ja, ka në ro. Tirat beshin gotat, kështu që regjina. Ja, ekipi i malit fitan, një duar të rokitje. Ja, që du tresht, a? Po, më ledhe me pak dhere të njësi me lojnë e radhës. Shumurime për ty, shumurime... Kushtë do që e ka ditë lindje, se të rrasë e ka kërkosh, po e shumë të më atë... Vjera jame, Koso. Ditë lindje, në shala i bërë. Vjera jame. Shpak. Kush? Vjera jam e kosë. Hajde këto, hajde. Sko vjera, tha ma herët, asë për cilë intervjistën, hajë gërët. A thash të nëzërim që që të më vjerën, si nonën, se o që... Se brevë, në provokime këtë. Po kështë jashtë, në të hongë e mulla, okej. Jemi të klojnja, lojnja. Jemi të loja e qirenjëve. Se cili grup e ka nga një përfacues, që do të pozicionohet kështo, si Robi dhe onë. Edhe kush do që mundet prej qëti kadi me fry qirin më shumë, do t'a fitoj lojen mrenda 60 sekundave. Prej malit, këta përzodhen shpresen? Jo, ylken. A, ylken? Ylken. Jo, flamurën. Hajde, flamurën pozicionoh. Se ndrut? Ndrut se ka diafragën më të fort. A, këja, për shka këndimit. Zbar në firën. Këtë dispozicion i kini 60 sekunda, apo nëse normal mundën i... Ylka, prej kësaj one, sa më shumë qirin që arrim me... Sa mundë është prej qëti kondi, veç afronu që shto dhe frymë. Me thunë, nuk kogën një ka një mitë. Ku, po kja së diska? Që mund është krejt frymë. Palevizë... Jo, s'po këptëm, palevizë, me palevizë. Jo, mi shku me rovë, si në ditë lingje. Po së pas ka me mujtë heqëm. Afro dhe pak flamurë. A shkoj me 3-2-ni? Ishtë më si gjegi flokët. Kujdes flokët. Sekundata e ngati. A shfrizere të thonë i shala i djegin. 3, 2, 1. Upa. Upa mutë. A, tu. Malja, në afru të tavolina. Kjo është me hila. Se u shok. Ylka e avulloj edhe u piktirin. Regjia, a e për cilë i dikosh ylken? Mali ka fitu, po më vjen keq. Nash. Amur e bollu më nuk. Dukët në e bërë. Urime malit, të që përbojme gati për lëpërë. Se vena nguce me vjerë, sa u gëzohë. Që, zati, për që nguce me vjerë u kalqire, që. Ka shvit në uci pak edhe, adin... Kalëzën që që dënë si... Jo, jo. A më ko me dashtë, jo me bëndshme. Nuk dëshoj. E mirë këtë jo shumë. Qo sa është e mirë? Ko me dashtë. Qo sa është i shtire që s'me një serial dy armitë të fortë? Shpresoj që gjenë një bashkëshër që e ka nanën gjallë dhe ki mundësi një dashtë. Shpresoj. Po boj me gati për lojnë në radhës. Okej, po vazhdoj me lojen e radhës, cila është kështu. Me tasat të plastikës dhe me dy balona, një balon për se cilin prej dy grupeve. Keni me ndërtu një kështjel, ndërko që balonin nuk lejohet me ra në dysheme. Levizje, vazhdoj. Levizje, duke me qenë. Kush dhe me dalë me përfasu grupin e ju? Gjeneta, okej. Pre juve, hajde Valmire, provoj e fatin e ti këtë herë. E kuptove lojen? Ku? Na, mune më ishiu qipsat, tere ripa qipses, tere sa këtollu. Arojnë që kështjela do më punë. A fillojme, po, kështjelen, e dini që keni me ndërtu kështjelen. Me 3, 2, 1, a fillojme? 3, 2, 2, 1. Hajde, Gjeneta, Gjeneta, gjeti për mundë. E të bojmë motër. Që, paritil. Popin lëvizje, popin lëvizje, da mure. Manal, manal. Dutë me qenë up and down, up and down. Upe! Po, këtu folë mu. Vazhdo tjetëri, canë. Unë dhe vazhdo ka kami. Cani, hajde. Hajde, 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 Gjeneta. Cani, cani, hajde ndimom një bre.
Topi po flenë të coni. Ata në rashtin e nxi o coni. Po leviz e pak. Kaltrina s'pë ndimoni. Vec ka na pa që të gremë. Edhe pak. Edhe pak. Luj me top. Afroj, afroj. Jas. Në ko puna më jelon fije. Që se të vrëmë e qëta to të coni. Për me maru për shtjelë. Jo, se fiton. E fiton Kaltrina. Topi levizje. I ndirët shumë. Okej. Eduard Rokitje. Jo, jo, 4-3-2-1, bit. 4? Oke, një rezervë e ka Gjeneta. Oke, pitaj, u kry. Se fitoj Mali. Ja, jo, fitoj ju. Unë e kry thaë që dyrë. Jo, ti, jo. Jo, dë. Që sa to si ka me të pa u qelë. Këtë pa qelë. Ja, ja, me hile, 0-0 këtë. Oke, e kemi lojnë e radhës, dorën zamër. Mali fitoj. Jo, jo. Unë nuk po pajtona, po qysh do që të jetë, me rëndësi pjesë marja. A, me rëndësi pjesë marja, me i hojra që... Nuk ka balona ma, se u shpërthuj baloni. A, jo, se bati. Mirë, a vazhdoj me tjetërën, Kaltrina ka ndimu ekipën. Unë e më ka menoj, mos me vazhdu lojën mu me juve. Jo, normal që s'le ju. Po vazhdoj me lojën e radës. Dhe fuqishëm u rikëthujem kështu tek loja e radhës, edhe pse nuk e kemi atë shumë përkrahjen e regjisë tonë të dashur, kameramanëve, për na përkrahër të këtë tonë andet. Këtë herë po e pranojmë. Tek loja e radhës, i kemi këtu topa në gjyrë kaltër dhe në gjyrë të bardë, se cili ekip do të asgjithë përfaqësuesin e vetë dhe do të mundohen ta mbushin këtë pjesën e tabaku dvove, shto i thojna. Ja, pe mani... Cili do ekip bush me njyra mësë shumë ti, ta në zet, do të fitoj. Pe mani men, para sa mujve, një tabak ve, ma shtaj që një kilogram mesh, apo të kujtohet? Tabak, ja. Po? Së po më kujtohet. Qysh bësë, a së të kujtohet, së si ke bleti? Do të me kejtë se i kom bleti. Tu kena me shku me 3-2 një, sa ma shumë topa, top tha, më falni, vendosëm, një top disa top tha. Bravo! Jo modest, jo modest. Oke, shpesa... Nga deti, kush do ta përfaqësoj grupin? Hajde, flamure. Poziciononi këtu. Me 3, 2, loja filloj. Flamure, mos e prit jetra deri, veç nëse. Flamur, ja, flamur, ja. Bravo, flamur, shkoj, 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 fitum, fitum, fitum. Fitum, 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 bravo, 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 bravo. Shpesa, nuk është... Për tërë nuk mundën me nabo me ile. Nuk mundën se ina të fitum. Edhe sa sekunda i kemi. Edhe një sekunda, hajde, flamur, go, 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 go. Më ka rritët ajo. E gofëm, e gofëm. Bravo, bravo shpresa, bravo. Bravo, flamure, shumë mirë. Bravo shpresa, bravo. Këta që jonë, këta që jonë, përmbi nuk logaritën, kështu që po i heqe. Hajde këto robi milje. Deti. Deti, deti fitoj. Eduard Rokitje, bravo. 4, 6. Këtër, këtër nuk mujtër. Okej. Okej, po më duke që këtë... Si humë se, po më na me folë ma shumë. Nuk e fitoj deti këtë lojë? Jo, nuk e fitoj këtë lojë deti. Po, ma, kështu totali, thuje. Qka totali? Mali ka fitu. Ani, thuje mu. Urime, urime, ajtë robi që urime që ke fitu. Tu! Mirë, qika urime. Urime, robi. Qëm pak muzik, i qëtësojmë gjaknat. Pajtohemi, humësi me fituesin. Fandit shumë që ishit me ne, Gjeneta, Ylka, Shpresa, fandit shumë. Fandit shumë që ishit sot me ne, na kemi përruar Flamure, Valmire, Cane, dyrojve të sukses e shëndet për ju dhe gjithë familjen e juaj. Po knasheme pak me muzikë. Pushimet kanëshme. Fandit. Isholla. Nani në juaj. Që isholla, apë dyshon? Po,
Po dojna me shku në deti, po alo sër dita me shku. Qa deti ke? Monzi pak. A, me monxyr. Vitamin D-skin. Me vira, po? Kismet edhe me burë.